nuk paraqet habi. Jo, Për ta kontinuar do të zgjedhjeve që mund të jetë 28 dhjetori, pikërisht në kohën kur vinë bashkëdhëtarët. Ne kemi diskutuar, ne kemi një mbështetës për mandat dytë mbas. Kjo nuk është hera e parë, do thotë që presidenti ka dëshmuar veten që është notere institucionale e kërkesave politike të Albin Kurtit. Unë tash fakte nuk kam për ta dëshmuar mirë, po në bazë veprimeve publike lën të kuptohet që kjo është bërë në një kombinatori të plotë, është bërë në një marrëveshje përbashkë të kjo lloj skeme, por tash ti nëse më thu argumento se këto nuk muj me dëshmu në kuptimin juridik. Shembujt politik të çojnë atje. Po përvoja politike, domethënë është prej kur është zgjedh presidentin, e dim disa prej rasteve më të njohura, do thotë, kur kërkesat politike të Albin Kurtit janë shndruar në normë dhe ligj për presidentën Vjosa Osmani, do thotë, ajo e kemi parë fjalimin e ish kryeministrit në atëherë fuqi plot që Blerimi Sufaj nuk guxon të jetë prokurori i vendit dhe i njëjtin nuk e ka marrë dekretimin e presidentës. Kosova ende vazhdon ta ketë një ushtrues detyre në pozicionin më të lartë të rëndësishëm të aktakuzës, në pozicionin më të rëndësishëm të hetimeve juridike, për shkak se presidentja ju ka nënshtruar vullnetit politik të Albin Kurtit. Kjo është e qartë. Më pastaj arsyeja pse nuk është dërguar në gjykatë, sepse nuk e ka ushtruar. Problemi është se nuk e ka ushtruar funksionin e saj kushtetues. Ajo e ka pezullu funksionin e saj kushtetues për të mos e dekretuar. Do të nuk ka vepruar në përputhje me detyrat kushtetuese. Që shkel edhe kjo sipas. Kjo shkelje edhe sipas njësave të kushtetutës, absolutisht kjo do të penalizohen sikur dërgoi Londra në gjykatë kushtetuese. Janë pastaj arsye tjera politike pse nuk u dërgoi, nuk u siguruan numrat e mjaftueshëm, nënshkrimet e mjaftueshëm, sepse nevojitet një shumë e caktuar e nënshkrimeve të deputetëve për ta adresuar në Londër. E kemi pashtu edhe rastin e shkarkimit të pajustifikueshëm dhe arbitrar të ish kryetarës Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete, sepse ne i dim tensionet politike ndërmjet Albin Kurtit dhe Valdete Dakës. Presidentja nuk ka pas tensione publike me Valdete Dakën, madje sipas disa dhënave që qarkullojnë në opinion ato janë edhe të afërt ta familjarisht janë. Po janë nuk e di këtë, do të thuhet që janë kanë raporte familjare. Ne deri në atë moment nuk kemi pa tensione politike ndërmjet presidentes edhe ish kryetarës KQZ-s. Domethënë ajo sjellje e saj, ai veprimi i saj për ta shkarkuar pas një arsye teme dhe pas një justifikim publik. Po ashtu i cili nuk u dërgua në gjykatë kushtetuese për arsye politike, tash që ata të cilët veprojnë politikisht duhet i spjegojnë para opinionit dhe të marrin përgjegjësi politike, sepse duke i shërby, duke mos dashme godit presidentën Osmani në aspektin kushtetues, i kanë shërby në fund edhe Albin Kurtit politikisht. As kjo Lond nuk u dërgua në gjykatën kushtetuese.